Deputeti Haki Abazi ka thënë se dy opsionet e kryeministrit Albin Kurti, pas pranimit të marrëveshjes së Bruxellit dhe ankesit të orit, janë zbatimi i tyre ose përballja me sanksionet. Abazi ka parlamentuar Senatoj Askfori nuk do të mbrojnë plotësisht Kosovën, nëse shteti kosovar nuk është në linjë të plot me ta. Më vjen keq të jem kaq hapur, por nuk shoh që NATO e KFOR që ta mbrojë plotësisht Kosovën në rast se ndodhte një konflikt i hapur. Kjo nëse nuk jemi në linjë të plot me ta, shpjegoi Abazi. Duke përmendur sulmin terrorist 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit, ku konfiskuan arsenal armësh me vlerën 5 milion euro, deputeti ngriti dilemën se si ishte mundur të hynte në Kosovë i gjithë ky armatim me municion, pa vënë re nga KFOR, policia e Kosovës e organet e tjera kompetente. Është e paimagjinueshme analiza se si me KFOR-in, me NATO-n e policinë të futet gjithaj arsenal në Banjsk. Çfarë kanë qenë duke bërë, duke parë, e gjithë kjo force ka toleruar, them që duhet më shumë kujdes, po e them. Për ndryshe, duhet ta quash vetë naiv, nëse sillet një arsenal i madh armatimesh dhe askush mos ta shoh. Përfundoi fjalën e tij deputeti Abazi. Erion Pelivani dyshoj se përdhunon të vazhdimi që në moshën 9-vjeçare, vajzën e bashkëshortit të motrës së tij. Madje sikur se vet vajza ka treguar, 33-vjeçari kishte filmuar momente abuzimit dhe kërcënonte se do t'i bënte publike. Emitura i Rofeu së fundit të ratit Fatmir Telalari, ky i fundit i tronditur nga deklaratat e vajzës, organizoi planin për vrasin e Pelivanit. Pas i bleu armën e thirin e një zonë periferike në Volosit në Greqi dhe ekzekutoi. Pas krimit u vendorzua dhe Rofeu gjithçka në polici. Erion Pelivani dhe Fatmir Telalari janë kapuliçani dhe prej vitesh jetoni në shtetin fshinjë. Ndërkohë prokuroria e Volosit urdhëroi marrjen në mbrojtje të vajzës 18-vjeçare, ta autorit të vrasjes. Ajo do të dërgohet për ekspertizë mjekoligjore, e cila pritet të konfirmojë dhe alibin autorit, lidhur me ekzekutimin e Erion Pelivanit. Mbledhja e qeverisë në Shëngjin me ministrat e kabinetit qeveritar, zëvendës ministra, deputetët e kuvendit, drejtues politik të qarqeve dhe drejtorët e disa institucioneve vijon edhe gjatë kësaj të mërkure. Në fokus janë objektivat e qeverisë gjatë vitit 2024, por me dyert të mbyllura. Gjatë kësaj dite do të prezantohet konkluzionet e debatit në bllokë dhe detyrave me të gjithë pranishmit. Ndërkohë një ditë më parë, gjatë mbledhjes së kabinetit, qeveritar pati prezantime mbi administratën publike, inovacionin, shërbimet dhe projektet pilot të regjistrimit të tokës. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama foli për përmirësimin e punës së komisioneve parlamentare dhe një forcim në partisë në bazë. Dhe të tjera u analizua prezenca e deputetëve në seancë plenare. Mbledhja e grupit të komisioneve si dhe vijmësia e jetës parlamentare pasi sintetëve dhe bllokimit të opozitës. Mbledhja e ministrave të mazhorancës vjen një ditë pasi kryeministri Rama vendosi të krijojë një ministri të re, atë të ekonomisë, kulturës dhe inovacionit, e cila bashkon disa fusha bashkë dhe pse nuk kanë shumë pika të përbashkëta mes tyre. Ndërkohë që nuk dihet nëse do të ketë ndryshime të reja në qeveri.